E tash kur filloi kompjuteri, përkatësisht kur filloi inteligjenca artificiale. Të themi që ekziston kompjuteri digital, përkatësisht kompjuteri bazuar në lëvizjen e elektronëve, kompjuteri optik, që është bazuar në lëvizjen e fotonëve, dhe kompjuteri kuantik, që është një koncept kuantik. Por të përcentrohemi çfarë është ajo kompjuteri me tradit, pra kompjuteri i bazuar në elektrone apo digital. Pra, ku ka filluar teknologjia digitale, që është, domethënë, edhe makinë, e cila më vonë do të bëhet edhe makinë e mençur. Si jepet mençuria e asaj makine? Këtë ka filluar historikisht një farë Alan Turing, i cili gjatë luftës së dytë botërore ishte anglez, pra gjatë luftës së dytë botërore institucionet ushtarake angleze kishin për qëllim të njohin të dekodojnë ato gjermane, dhe se aty ishte problemi të cilin e zgjidhi Alan Turing, i cili është i bazuar në punimin e një procesori i bazuar në qarqet elektronike. Dhe natyrisht në një qark, themi në qoftë se është qark në të cilin ekziston rezistori dhe kapasitori, mund të bëhet mbyllja dhe qarkut elektrik në mënyrë automatike, pra pa intervenim nga jashtë. Edhe kjo hapje mbyllje është një hap i makinës për të aftësuar për të qenë e mençur më vonë. Pra, qarqet atilla të kompjuteri i Alanit ishin aq sa me mbush pothuajse këtë dhomë. Dhe me atë arriti të bënd procesimin, pra përpunimin e të dhënave, pra përpunimin matematikor, që ishte pa mundur të bëhet në mënyrë tjetër, dhe aty fillon pra puna e kompjuterit dhe historikisht me zvogëlimin e madhësisë rritet aftësia procesuese magazinuese dhe kështu zhvillohet kompjuteri i bazuar në elektrone, përkatësisht kompjuteri teknologjia digjitale. Por ajo strukturë e qarqeve quhet strukturë fizike apo hardware. Por ajo on and off, pra mbylljet hapje qarkut që ne shënojmë me 0-1, pra se si organizohet ai rendi apo pattern 0-1 për fjala, ajo quhet enkodim. Për shembull, fjala dritë, për shembull, mund të enkodohet, themi 001, ter mund të enkodohet 00111. E kështu me radhë, pra se si organizohet kjo ky farë organizimi i këtyre zeronishave, pra sistemit binar, është një lëmie veçantë që quhet është shkencë kompjuteristike, pra është shkencë e përpunimit të informacioneve apo softverike. Pra, procesimi është i bazuar në hardware-in që është makina, dhe softveri i cili është pjesa informative që inkodohet në makinë, edhe makina punon në bazë të informacioneve apo kodit instruktiv të cilin ne e japim. Kjo është ajo puna e kompjuterit. Mirë po ekzistojnë nivelet ndryshme, derisa arrit edhe niveli që pikërisht me anë të atyre struktura, me anë të atij softveri, makinat të jetë vetë mjaftueshme dhe të mendon edhe, por edhe të zgjidh probleme, dhe të bëhet edhe e mençur. Tash ne këtë quajmë materie mençur, mund të jetë sa më vogël është një ligji i Morse, sa më vogël aftësia e mençurisë i rritet, aftësia procesuese dhe magazinuese, dhe këtu është ajo çështja e inteligjencës, pra e bazuar në procesin digital.